Do të shkojmë në teren, do të vizitojmë shkollën Imperium, shkolla e mjekësisë, shkolla mesme e mjekësisë Imperium, e cila tashmë ka dëshmuar në tregun tonë që ka prodhuar gjenerata të shumta të suksesshme. Dhënës të kësaj shkolle tashmë kanë vendet e tyre të punës dhe e kanë dëshmuar që zanatin, profesionin e kanë mësuar shumë mirë dhe kretë kjo nga bazat që kanë marrë nga shkolla Imperium. Mos harojmë të theksojmë që regjistrimet për vitin shkollor 2024-2025 tashme kanë filluar në shkollën Imperium. Ju shkoni në Facebook dhe gjeni faqen e shkolla e mesme e mjekësisë Imperium dhe mund të merrni detajet informative rreth regjistrimit të fëmijëve tuaj në drejtimet që ofron kjo shkollë. E ne do ta shohim në pjesën e dytë edhe storin që kemi qenë dhe kemi vizituar shkollën e mesme të mjekësisë Imperium. Orientimi profesional për nxënësit e ciklit të mesëm është shumë i rëndësishëm për çdo gjenerat. E për ata që mjekësinë kanë qëllim, shkolla e mesme mjekësisë Imperium është zgjedhja e duhur. Me drejtime të shumta, të gjitha të akredituara ku përveç ligjëratave, praktikën e kanë prioritet. Shkolla jonë përveç laboratorit që i ka të pajisur këtu dhe pjesa praktike dominon në shkollën tonë, ne kemi një mëri marveshë me institucionet e ndryshme të tipit e klinikav, nuk përdu mi përmend tash se cilat sepse janë të ditura për shkollën dhe të gjithë prindit dhe të njoftohen me kohë se cilat marveshë ne i kemi, por janë spitale private, janë klinika private, janë rjetet e barnatorëve të cilat veprojnë në Kosovë dhe të gjithë nxënësit në grupet e caktura me mbikëqyrjen e profesorëve tanë do të vijojnë praktikën në këto institucione që ne veç kemi tani marveshje me to. Ja, veçanta tjetër e shkollës Imperium është edhe sigurimi dhe mundësia për të gjetur punë më lehtë për shkak të edhe akreditimit që e përmendë, por edhe për shkak të bashkëpunimeve të shumta që keni. Po, ne që në vitin e fundit, mënyrë më intenzive do të fillojnë punën praktike dhe gjatë punës praktike nxënësit do të kenë mundësi të prezantojnë potencialet e tyre para punëdhënësve në këtë rast dhe do të jetë një shansë mirë e tyre që të bëjnë duke u promovuar në vetvete të bëjnë edhe një promovim për institucionin tonë dhe institucionin që ata janë duke kryer praktikën dhe do të me siguri që do të krijohet një shans që ata një pjesë e tyre të mbesin ato institucione dhe të vazhdojnë punën. Një risi në shkollën tonë në shtanin këtë vit, në fillimi dhe tani jemi në fazën e fundit të nënshimit të marveshjes me Universitetin në Berlin, ku pjesë e bashkëpunimit me këtë universitet do të jetë shkëmbimi i stafit, shkëmbimi i përvojave, shkëmbimi i praktikave duke përfshirë edhe nxënësit, por në veçanti do të ketë mundësi që nxënësit e dalluar të marrin bursa dhe ata të cilët kanë interesim studimet bachelor do të kenë mundësi të i vazhdojnë në këtë universitet që tani veç jemi në fazën finale të nënshkrimit të marrëveshjes.
Shkollat private zakonisht nuk e kanë shumë të përshtatshëm buxhetin për standardin jetësor të banorëve. Qysh janë mundësitë edhe çmimet edhe pagesat e në shkollën tonë? Pa dashur mund shumë në shumën konkrete se sa është viti në shkollën tonë, unë duhet të bëj të ditur dhe të siguroj të gjithë prindrit që shkolla jonë e ka një pagesë që përkon me standardin vendor. Veçantia e shkollës tonë këtë rast është se ne krijojmë mundësi të pagesës deri në 10 kiste brenda vitit shkollor. Prindrit nuk do të ngarkohen dhe do të kenë mundësinë që ata gjatë tërë vitit të ndajnë këtë shumë që përsëris është e pranueshme për standardin jetësor tonin dhe do ta kenë më lehtë që të përballojnë pagesën e tyre. Ndarja në kiste nuk do të ketë kosto shtesë, do të jetë shuma ajo cila është që në fillim, vetëm që do të mundësohet që ata në bazë të të ardhurave që i kanë të kenë mundësinë dhe të bëjnë pagesën për fëmijët e tyre. Ne jemi duke u shqyrtuar në vazhdimësi që familjet e cilët kanë më shumë se sa një fëmijë të kenë përfitime të caktuara, bonuse për fëmijën e dytë apo për të tretin e kështu me radhë. Do thotë por ende nuk jemi të prerë sakt se cila do të jetë mënyra e benefitëve, por do të vendoset shumë shpejt. Gjenë me teksu që dhe stafi është shumë profesional në gjitha drejtimet. Po, jemi të bon përpjekën vazhdimësi dhe vitet e kalura, po në këtë vitet dhe më shumë, që si cili profesionist i angazhuar këtu tjetë e mënyrë specifike i fushës si caktuar dhe ta e kombinoj pjesën teorike me pjesën praktike dhe në zënësit më të vërtet jo vetëm të marrin një hori, por të marrin edhe afsi dhe shkallësi që ta kryjnë punën sa më mirë në të ardhmen. Kjo është edhe qëllimi ju në që shkolla tjetë jo vetëm aspekt teorik, po tjetë aspekt praktik dhe tjetë sa më atraktive që në zënësit mos tjenë vetëm pjesëmarës, por tjenë pjesëmarës aktiv në procesin mësimor gjatë tërë ditës që qëndrojnë në shkollë. Regjistrimet për vitin shkollor 2024-2025 tashmë kanë filluar. Shkollën e mesme të mjekësisë Imperium mund ta gjeni në Bardhosh të Prishtinës ose edhe në të gjitha rrjetet sociale për të informuar rreth detajeve tjera për regjistrimin e fëmijëve tuaj.